Dashur teleshikues, ju përshëndes. Po fillim lajmet në televizionin 4+. Partia Demokratike Dega Lushnjë, në deklaratën për mediat mbi pjesëmarrje në protestën kombëtare të opozitës sot në Tiranë, shprehet se ka marrë të gjitha masat që qytetarët lushnjar të marrin pjesë në protestën më të rëndësishme të opozitës. Sekretari politik i Partisë Demokratike Dega Lushnjë, Klement Çela, ka bërë një deklaratë për mediat për protestën e opozitës, që do të zhvillohet në orën 17 para kryeministrisë. Ai e ka quajtur protestën më të madhe dhe më të fuqishme në historinë e Partisë Demokratike. Partia Demokratike Dega Lushnjë ka marrë të gjitha masat që çdo qytetar mund të marrë pjesë në protestë, u shpreh ai. Sot Partia Demokratike Dega Lushnjë, si çdo herë, organizohet për protestën e radhës, por kjo nuk duhet ta quajmë vetëm protestë radhe, por një nga protestat më të rëndësishme të gjithë historisë së opozitarizmit, sepse e bën të rëndësishme këtë protestë fakti që ose situata në cilën ndodhet vendi. Ne si parti jemi organizuar, kemi marrë gjitha masat që çdo qytetar i cili ka dëshirë të protestojë të jetë pjesë e kësaj proteste madhështore. Zoti Çela ka ndarë një mesazh me qytetarët lushnjar dhe jo vetëm, ku thekson se ky është momenti që çdo shqiptar të ngrihet për ta parë të ardhmen këtu dhe jo jashtë vendit. Dua të përcjell një mesazh për gjithë qytetarët, për gjithë shqiptarët në tërësi, jo vetëm për Lushnjën. Nuk duhet të jemi indiferent, sepse indiferenca na bën që të sundojnë dhe të na udhëheqin pikërisht ata që duhet na shohin përkulur. Ne duhet të ngrihemi, madje të ngrihemi shumë fuqishëm, sepse ky është momenti që çdo shqiptar të marrë fatet e tij në dorë. Duhet ngrej zërin, që mos qëndroj i nënshtruar, si thash, por mbi të gjitha të ngrihet për familjen dhe për të pasur sa më shumë dinjitet dhe për ta parë të ardhmen e shqiptarëve këtu dhe jo jashtë vendit. Ndaj të gjithë bashku sot, ditë e shtunë, ora 17, të bashkohemi përpara kryeministrisë. Ndërkohë policia ka paralajmëruar masa për garantimin e rendit dhe sigurisë publike. Kisha në fshatin Strum të Roskovecit po shkon drejt shkatërrimit total. Bashkia e Roskovecit fajson për këtë gjë Ministrinë e Kulturës. Kisha e Shën Gjergjit në Strum të Bashkisë Roskovec e shpallur zyrtarisht monument kulture në vitin 1970 po shkon drejt shkatërrimit të plot, duke humbur ditaditës vlerat e saj të çmuara, kulturore dhe historike. Prej vitesh është folur për restaurim, rindërtim apo rekonstruksion të kishës, por deri më sot nuk është ndërmarrë asnjë ndërhyrje konkrete nga institucionet përgjegjëse, duke rrezikuar fshirjen e një pjese të rëndësishme të historisë së zonës. Sipas kryebashkiakes Melinda Bufi, ky objekt kulti i ndërtuar rreth vitit 1782 është përgjegjësi e Ministrisë së Kulturës, ndërsa ka theksuar se çdo vit Bashkia e Roskovec e ka vendosur rekonstruksionin e objektit në listën e prioriteteve, por ende nuk ka një investim konkret. Për kishën e Shën Gjergjit në Strum, ende nuk kemi një veprim konkret nga Ministria e Kulturës, sepse duhet ta dini, po besoj që për informacionin e qytetarëve, ky është monument kulture në administrim të plot nga Ministria e Kulturës ose nga agjencia rajonale që ato kanë në territor si ministri. Ne kemi bërë disa herë shkresa, kërkesa pranë Ministrisë së Kulturës për të patur në vëmendjen e tyre edhe kishën e Shën Gjergjit në Strum. Kemi hartuar një projekt me aq sa mundësi dhe burime njerëzore ne kemi si bashki, sepse ne kaq kapacitete kemi. E kemi futur riparimin dhe rekonstruksionin e plot të kishës së Shën Gjergjit në Strum në planin ton të prioriteteve për investime. Çdo vit, si vendim këshilli që e kalojmë këtë në vendimarrje në Këshillin Bashkiak. Në informacionin ton ne kemi një komunikim nga Ministria e Kulturës që është miratuar hartimi i projektit nga Ministria përkatëse. Ndërkohë për shkrimtarin studiues Maksim Zarka, kjo bazilik është një monument kulture kategorisë së parë e pikturuar nga vëllezërit Çetiri. Bazilika e Shën Gjergjit në Strum i përket shekullit të 18, por punimet e saj dekorative fillon në vitin 1801, të cilit u kryon nga mjeshtrit Jani Çetiri dhe biri i tij Nikolla. Ta ishin nga qyteti i Grabovës. Kjo bazilik ka patur vlera kulturore për vjetërsinë e saj, se është 200 vjeçare, pavarësisht se është shkatëruar sot. Është një ndërtesë me arkitekturë një nefshe, e ka përmasa 20x18 dhe vlerat e saj qëndrojnë tek mishkrimit e ka patur ajo, të cilët i ka pasqyruar mirë
të mishkrimit kishtare, studiusi akademik, Zofan Popa. Institucionet përgjegjëse Bashkia Roskovec, Drejtoria Rajonale e Trashëgimisë Kulturore dhe Ministria e Kulturës duhet të reagojnë sa nuk është vonë për të shpëtuar një monument që po zhduket para syve të gjithëve. Kryeministri Albin Kurti kërkon që të mos ketë amnisti për manipulimin e votave, pas arrestimit të mbi 100 komisionerëve për vjedhje votash në Prizren në zgjedhjet e 28 dhjetorit. Kryetari vetëvendosjes Albin Kurti ka reaguar në rrjetet sociale pas dyshimeve për manipulime votash brenda subjekteve politike, duke theksuar se të gjithë ata që janë përfshirë në mënyrë klandestine në këtë proces nuk do të kenë amnisti. Ai u ka bërë thirrje institucioneve përgjegjëse të vazhdojnë hetimet deri në fund. 109 persona janë ndaluar në ndyshimet për keqpërdorim të votave të zgjedhjeve të parakohshme të 28 dhjetorit në Kosovë, tha të premten kryeprokurori prokurorisë themelore në Prizren, Petrit Kryeziu. Dyshimet kanë të bëjnë me keqpërdorimin e votave në Prizren, ku pas rinumërimit është evidentuar se janë manipuluar rreth 30.000 vota. 4 prokurorët e Departamentit Krimeve të Rënda janë marrë me procese dhe kanë dalë edhe në stacionet policore dhe kanë lëshuar 109 vendime për ndalim. Pra deri në momentin që po flasim, i kemi 109 të ndaluar për vepra penale të falsifikimit të rezultateve zgjedhore, për presion e kanosje e për dhënje e marrje të rishfetit. Pra sot kemi pas edhe situata ku kemi fituar edhe dëshmitar bashkëpunus, kemi pas situata ku na kanë treguar se si kanë ardhur presionet dhe kemi pas situata pra që kanë treguar edhe kush ka marrë dhe nga kush ka marrë edhe rishvet. Këtu nuk bëhet fjalë për numërimin e votave të subjekteve politike që kanë ndodhur me 28 dhjetor. Atëherë kur kemi qenë edhe të angazhuar gjithë prokurorët, policia dhe gjitha institucionet tjera, por bëhet fjalë për manipulime brenda llojit, aty ku 4 subjektet më të mëdha politike i kanë dërguar të preferuarit e tyre dhe ata kanë menduar që larg syve të institucioneve të sigurisë dhe drejtësisë mund të manipulojnë dhe mund t'ia dalin pa të keqe. Studimi i revistës Nature tregon se ka një rritje të fortë të luhatjeve ekstreme ditore të temperaturës në mbar botën dhe paralajmëron për rreziqe shëndetësore dhe ekonomike. Studia dimërore që mendohet të jetë më e madhja në të paktën 5 vjet, pritet të përfshijë Amerikën dhe afër 230 milion njerëz do të përballen me një përzierje akulli bore dhe kushte shtëftota në një sipërfaqe prej 2000 miljesh. Sipas një studimi të botuar në revistën Nature, moti ekstrem me luhatjet e mëdha të temperaturës janë shtuar ndjeshëm në dekadat e fundit, veçanërisht në rajonet me gjerësi të ulta dhe të mesme gjeografike ku jeton shumica e popullsisë së botës. Studimi i kryer nga shkencëtarë të Akademisë Kineze të Shkencave analizoi të dhëna klimatike nga viti 1961 deri në 2020 dhe projeksione deri në vitin 2100. Ai zbuloi se ndryshimet e papritura dhe të mëdha të temperaturës nga një ditë në tjetrën, një formë nënvlerësuar e motit ekstrem, po bëhen më të shpeshta, më intensive dhe më të mëdha në amplitudë. Studimi ja atribon këtë prirje kryesisht emetimeve të gazeve serë, duke identifikuar tokat më të thata dhe paqëndrueshmërinë e rritur të presionit të ajrit dhe lagështisë së tokës si faktor kyç. Ndërsa rajonet me gjerësi të larta gjeografike kanë përjetuar më pak të luhatje, zonat me gjerësi të ulta dhe të mesme në të dy hemisferat tregojnë një rritje të qartë dhe përshpejtuese. Rritjet më të forta janë regjistruar në Amerikën Perëndimore, Kinën Lindore, pjesë të Amerikës së Jugut dhe pellgun e Mesdheut. Kjo ndodh sepse ndryshimet klimatike alterojnë rreth lagështinë dhe qarkullimin atmosferik, duke krijuar kontraste më të forta mes ditës dhe natës në zonat më të ngrohta, thon studiuesit. Luhatjet e papritura të temperaturës mund të dobësojnë sistemin imunitar, të nxisin sëmundje kardiovaskulare, të frymarrjes dhe të rrisin vdekshmërinë. Në ekonomi, ato shkaktojnë humbje në bujqësi, rritje të papritura të kërkesës për energji dhe ndërprerje të aktivitetit ekonomik. Një mitur 12 vjeç ndërron jetë një javë pasi u sulmua nga një peshkaqen në Sydney të Australisë, e cila është në alarm pas 4 sulmeve nga peshkaqenët në plazhet e saj. Niko Antik, 12 vjeçari që u sulmua nga një peshkaqen në portin e Sydneyt javën e kaluar, ka ndërruar jetë në spital. Prindrit e tij në një prononcim e kanë përshkruar Nikon si një djalë i ri, i lumtur, miqësor dhe sportiv që ishte plot jetë. Niko Antik po hidhej nga një shkëmb me miq më 18 janar kur u sulmua nga ajo që autoritetet dyshonin se ishte një peshkaqen dem.
Me zemër të thyer ju njoftojmë se djali ju Niko ka ndërruar jetë, thanë prindrit e tij Lorena dhe Juan me origjinë nga Argjentina në një deklaratë. Incidenti ishte një nga 4 sulmet e raportuara të peshkaqenëve përgjatë Bregdetit të Walesit të ri jugor gjatë 2 ditëve. Miqtë e Nikos u lavdëruan për trimërinë e tyre pasi u hodhën në ujë për të ndihmuar atë pasi u sulmua pas ditën e të dielës së kaluar nga peshkaqeni. Megjithatë, ai pësoi lëndime të rënda në këmbë dhe u dërgua në spitalin e fëmijëve të Sydneyt në gjendje kritike. Ai u vendos në koma pasi u nënshtrua një operacioni. Javën e kaluar ka patur një valë sulmesh të raportuara nga peshkaqen përgjatë bregut lindor të Australisë, 3 prej të cilëve në Sydney. Këto ishin lajmet tona për sot. Lajmet i gjeni edhe në internet në websajtin 4plusmedia.tv. Fundjavë të këndshme.